Mais bon, Bédouin, për atë që t'ka bo dëmë, a ki të drejtë? Po, ki të drejtë. Por edhe ajo beduaja të duhet të bëhet me edukat. Me edukat. Jo të të ndodhe për shumë si që ndodhen tash disa vende, thot, imam i ngre durët në gjemat i ngre, në thot, Allah i shkatroft ato. Allah i për shumë fëmijët e tyre i martë. Allahu për shembë vendin e tyre e rafshoft. Allahu këtë jo. Pse? Se thot ka edhe plot për atyre që nuk bashkangjiten mendimit të tyre që e kanë bërë, thoni gjatë. Për shembë, edhe shumë bukur e tregon taj, ka disa bile kanë formu faqe web faqe në internet, edhe i thrasën danezion, 5-6 danez. Jo musliman, dhe jo musliman, dhe fa që kanë bo, edhe i thrasën të gjithë danezët të votojnë. A jonë për apo kundër, asë ati me pikturave. Dilë se nuk e di, sa do më thonë kanë dalë, kundër pikturave. E tash, thot ne për shembën, nëse të bota ne venashe, se ne për shembën, gjdo të keqe, e themi, kundër atyne, atër që ndodhen? Atër edhe aj që do të bëhet musliman, a dhe dhe gjyve që ka fa, që shumë muslimane. Për çka? Shumë bukur e thonë taj, të dalësht të ta demantojsh atë pikturat e tyre me ahlak islami, me ahlak të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Si i ka hije që me logik faktikisht që aj pastaj kur ta marrë ta analizuje se çka bën ti, po të vallaj kjo është shumë rregull që nga kjo do më thonë shumë e logikshme jo me revolt, kjo do më thonë jo për shembull me emocione, po gji me logik ne do më thonë e duhet Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Në zemrat tona Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është. Jemi në gjendje çdo gjë të japim flijojmë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, por brenda kufive që i ka vendosur Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Jo dalëm jashtë atyne. Jo jashtë atyne. Se nëse dalëm jashtë atyne, atë kur jo. Ekso. Udhani tash. Kjo ki libri e bëm përshkrimin e panjës fizonomis për nëmerë? Këto jo, ma të përshkrimin, nuk këtë se jo. Nuk ka. Nuk ka, ka libra që... Po në thash nëse ka. Jo, nuk ka. Ma përëm, e zove në sështë dhe një dietarit, dhe të këtë shumë. I të bishë shumë dhe për njërës. Kiti, inshallah, kiti. Kiti është ta. E, urdhore tash. Po, dhe gjo, tash më të kalëm nga pjeqë, më hundin. Ato, kërë ka gjithë Abrama, Danis dhe Jehudit? Po? Kërë, adi, karikaturë, dëshmërat e më karikaturë, kërë ka gjithë atë qiretin, Abrama? Ka ndu kërë? Nuk ka gjithë, ato nuk... Si që ka bojnë, që përte, e ka përre shikurat, e ka? Pa, pa, pa. A u qërë, nuk është mundu, fizonomin e pe Amerit të bërë, edhe fizonomin me e bërë, që ka pas nuk bërë. Haram është, e ndalohë më një gjotë tjilë, pa e është më do të më thonë ta fyje për jamerën, së në më nësashtë, edhe ndjenja të muslimatëve. Popullin, thot, gjdo e keqe, ka edhe një të mejë. Unë mendoj, për shemë, me kam të gjume kur u ato ndërtesat në Amerikë, kur u zruë, edhe jo muslimanët, gjithmonë janë interesu të adinë me të vërtet qka janë muslimanët, edhe kanë marë Kurana, edhe i kanë ledzu të shofër me të vërtet qka janë muslimanët. Edhe unë për këtë tëmë, ka edhe një pozitive këto, se tash e të tje do të interesuhen jo muslimanët të shonë se me të vërtet kush ka qenë Muhammedi.
edhe kjo do tjetë një do të pikat pozitive, ato që kanë banë do të vinë kundërshtim me vetë vetën dhe do të lexojnë biografinë e Muhamedit a.s. edhe do të shohin se ky nuk jeta ai çka vetë kanë treguar ata. Shumë merës, po. Ato, kur paracitën, për shemëll, dietarë, më shumë, ose njërës pakës ma me famë, edhe në këtë mërire për shkrujë. Në të vërtet, keqardje të madhe dhe kina, do më thënë se Muhammedi sallallahu alaihi sallam fyhet në këtë mënirë, në gjenjat e muslimanve, do më thënë, të preken mënirë matë prekshme, por, krahas kësaj, për shemëll, kjo është edhe një rast për të pasë se muslimon të ku janë. E si duket, dhe më thonë muslimon të mëtë vërdet Muhammedin sallallahu alaihi wasallam e duhu në shamë. E di? Si duket. Muslimon, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam shumë e duhu. Dhe më thonë gati se nuk kam betë vend po më ngrojt muslimon edhe po më si trondit kjo muslimon. E do të të janë me dhe vërtet, në më thonë muslimat që janë më një gjendje, si dhe thonë, janë smurë, dhe thonë, të smurë janë. A jo se nuk e duhen islamin, ose nuk e duhen Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Por, në më thonë, kanë pengesa. A isha ma dhe më thonë ato pengesa, me rastet veçanta, të di kalojnë ato. Në më thonë, pa me fjallë tjera, pa marë për asysh se a falet, a nuk falet, ama, kur di tregujsh shemëll për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, se kësho, dikush për shemëll të banë, ose ja ka bo për ja mërë, më njëherë, a e preket. A e do të thote se, lullëzon imani, dhe më thonë, egziston imani në zemrën e ti. A, alhamdulillah, dhe më thonë, këtë vërtet ka një farë rizgjimi. Pajo, Saudia nuk më dëgjohet. Ma apëm komente shama ma për Saudin, vetëm se a gje ka në probleme tjera, jo se musliman ma i rjanë vetëm ka probleme tjera, dhe ka tjera probleme dhe prandaj duke që politika o primore ka probleme tjera për qatë a vende tjera dhe më thamë edhe në Amerikë në internet bashkë në diskutime një katolik shqiptar për qëshin e karikatura e ishë ati bashkë ku e cekte kër i kom dhe gjukë të e thë kom zonë të alegjek në biografinë i pengamere të i kishë në dhëmë një veta se kretë muslimanët i tretonë si një trup edhe vojtë apel kosovarve të t'ju më duke se s'jeni për atire të që juve izraëm në gjithë zonë dhe dhe i katolik i tëjtë edhe kur gjithë botë edhe në Macedonijë edhe në Shqipëri edhe krejt tëjtë e kumë le dhru tash ta edhe atë se krejt muslimon do t'jenë si një trup dhe të ndërsa ju në Kosovë tëjtë më duke se si takon në kësa e në ato si Saudia janë pas politikën për barë që shemë gramë. Ha, inshallah. Të dëmë pavërsi. Ose i dhënë në altisari, po që. Po, për moment. Pra, që është ta? A, o gjo, e kom lezov me një vend një jehud, kër e pranon islamin, kër shkon të Muhammed al islamin, di? E në, si di, këto ju izolojnë, dhe me po në mshirin, këti, si kom lezov, pa, kështë ta. E në, kër shkon e pranon islamin, e në i thot, të shvaqë si gjithë të jehudet ato. Mere i thëri një grupë pjative, e më pajtë për mu që si omune, e na im shërët, se disë me më kushof, e pranojnë sëmë, e këto e pajtësin si është e asë, më shumë njëri majrë, i babën e majrë, moralt majrë, kita, di, ma i majrë i të ne është, të për gjithu një të kishë pranojnë islamin, ja, zotë më së boftë. Pa e njerë i thotë, ma me dhe sëmë, si të ishë të kishë pranojnë me të vërtetë islamin, a të thonë, kur njerë, zotë më së boftë, kur delaj, thunë, kjo pis, kjo është to, kjo, ki ma i kje qipineva është e ki për qatë ka i qipineva edhe interesonë minjere, edhe atë e tunë minjere ka ndrojë për kërë dhe së mbarë Abdullah bin Selam që jetë të parë, jaldia e pranën islamin po edhe atë që e tha atëj me vërtet e vërtet është ajo edhe pse ne nuk duhet i presem këto këto raste që ne të zgjohëna edhe të kuptojmë islamin edhe vlerën e islamin ama që bashkë atër ato kullat vërë rënum, ato nuk i kanë rënum muslimat.
Asë si. Ajo dihet, do më thonë se jahudit që anë fa. Ajo qoja, prerë është. Kush do është sterime pak më tepër, e kina do më thonë një faqe në internet asër.com.mk është do më thonë një farë ligjerata atëj, ku kështë do më thonë halis në mënirë detaje të regohet se si edhe kush që ndronë pas asaj. Edhe unë duke se islamin e kom dëgju këtë gjallin islamin këta se në atë ko më thënë kur janë rënu ato kullat vetëm në këtë faqen e islam online është në islam online nuk e di sa 10 milion vizitues dhe më thënë për sa? Për një dit. Për një dit ka 10 milion vizitues. A e kini parazish në faqe të internetit islam online 10 milion vizitues. Aq do më thënë ngarkesa e madhe ka konë sa që ka qenë do më thënë edhe prafërsisht edhe të eksplodohet plase. Unë kam të dëgjohë në bëjnë 100.000 Kurana janë shqitë në Zvitë në të momente. Interesimi madh ka qenë po. Vetëm se ne nuk duhet do më thënë të presëm aso raste. Për shembull ta fyjnë për Amerën dhe ne zgjohëna. Edhe? Po, ja, ose zgjohëna ata. Ata zgjohën. Ja, ja, po. Inshallah, hajsh. Po gjohëna, o sotë lejme prom një prom, duke se vera, po në prom një pesh njën në Angli. Ama Anglis, muslimon. Me një onë, Allah shkujte, me një onë Muhammed. E në asë fotografinë, se shkujt, asë pesh. Ha? Brendin e peshkut. Jo, po u dukte. Jo, u dukte. U dukte. Me një anë. Se unë e pasë më bëjke mu televizorin, shpaj dole në kape. Prej ta njerë alë sotin. Pa. Pa. Këto gjara neve nuk duhet dhe më thëtë na... na përraqjesën dhe i farë... një kësho veçantë. Jo, ba më thëmë, kjo a umre kulli, kjo. Pa. Që që ajo mund ndodhe, vetëm se ne këto gjara nuk duhet t'i marëm dhe dhe si shembul. Ja, për shembul, dikush i merë si shembul për atë se islami dhe i vërtet është se duhet t'i kthehen a islami t'i këtë e qatë, në më thonë duke marë prasish, apo duke dëshmu me qatë gjë se kinguro është bo një vajzë. Edhi, më më vënë keqë e mërë, ndikon, ama nuk bënë me aso gjoja, pse? Për deri sa nuk e di ishtë 100% ku e ka burinin, si e ka, kush që ndronë më sasaj, se si do mos të gjoja, dhe më thonë, bënë me prapavija. Edhe une të shiqohu këtë qështje edhe bashkë më një vene më thënë një reklon për këtë ishte edhe e tregon të kësho burimisht vetëm vend kështë se e hrova emnin e ati piktorit thot ajo është dhe më thënë piktorimi një piktorit jo musliman imaginata ati edhe e ka piktoral më këptuani. Alla pas të e normal, dikush e ka marrë, ka thurë një farë rëfimi ma. I rëfimi e ka marrë. A në fakt nuk ka ndohat aja. I majnës më rëpa buha më bëllet. Ashta. Në më thënë nuk ka ndohat aja, një gjë atyre. E tash, këto në më thënë nuk ndohatin rastisht. Ka se pse ndohatin, pse paraqiten në këtë mënirë. Pse bëjnë në këtë mënirë, në më thënë reklama. Ose të ngjashme. Po nëse është e vërtet, tamam, ne e besojmë. Ashtu. Nëse është e vërtet, mundësia Allahu Xhaleshanu është, domethënë çdo gjë çka bën bën Allahu Xhaleshanu. Por ne domethënë mos zhytena, edhe mos i marrëm domethënë këto gjërat ashtu domethënë kallup. Se bën vakije nuk ka të vërtet. Basë sa që ndronë dishka tjetër. Një loj për shembol si në kohën para një 15 vite apo sa ka 20 ndoshta ka 20 e kusur vite kur ishte dhe më thanë me 19 qën me numri 19 ju tash më gati se nuk e dini këtë në atë kohë të rritë kite dishin me 19 qën dhe më thanë ajo në fakt ajo personi e pushin atë Reshat Khalife
e personi njeri i shitët, i paguar. Edhe me matematik ta marrësh e nuk del ta mund. A i paracit të gjëse dhe më thonë me matematik të i ka më vejë. Edhe e kishë bo një falë. Një që më rijaj. Në fakt, pas taj dul, a i u paracit si pejgamber. Qaj person. Për qatë, ne vazhdimisht rezerva duhet kina në kësa gjojë. Më të rezervë. Me rezervë të ka. Jo të më thonë, kësho... 100%. Pa. Rashad Khalifja u paracit për nga merë. A, gjoja se nuk u falët e thotë. Vetë djetarët ka uzen, në për kongrese, kërë kanë banë, kërë është paracit. Më është paracit me këtë mrekulli. Në të mlajqën. Gjoja se dhe më thonë, kërë ka pjesimi në atë këtë, kërë ka ndalë me në të mlajë. Më të më tonë. Ju më që të është... Po, ama kjo, në më thonë, nuk është e vërte. Ka dhe pengesa bilin me matematik, nuk të amon. Ama është dashtë, kalore për shemë, në kush i sa ko. Ne, unët, atëherë, në moment isha në Siri. E pyëtëm doktor Butin, si thuk, në më thonë, për këtë qështje. A e ndë nuk ishtë taku u marë. Tha nuk duhet njeri, në më thonë, të mbashtrohet pas të njëve motove, motove të ndryshme. Edi? Se nuk dihet që ka. Kur afër ish organizu një kongres, a i shoqi Rashad Khalifja aty, në atë kongres. Atë. Edhe, do të u paracit, dulë dhe më thënë ma tezën e vetë. Edhe, këtë u habitën, këtë e soket, u diqka. A dhe normal se ka djetarë të cilët dhe më thonë edhe shiqenë për kësë më latë. A dhe pas të thot erdhë kohë e namazit, erdhë kohë e namazit, edhe ne thot të gjithë shku mu falem, ka to se në për atyre që nuk falem, me mesvacione, burë me mesvacione. E, a musliman, a në më falesh, a ka, nuk mundur. Edhe rast uftimit, edhe rast smungjes, edhe lojve raste, do më thonë, duhet falesh. Edhe është, a i thot, këtë ne e shkuhum, ato që fjallë për, thot, a i nuk ertë falë. A i nuk ertë falë. Edhe pas një kohë, u paracit të që, do më thonë, se unë jam pegamesh. Në botë u paracit. Unë një pejgamber, tuar mu nuk më zbret shpallje, po mu më ka dërgu që t'i spjegoj a jetën. Më kuptoni, në këtë mënyrë pejgamber. Po, më vinë për Zotit, se kështu e ka ki koment, ki a jetë kështu, po të kundën e për kësë mashtes, dhe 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 më thonë që së gjane, modifikime, që. E ka morë dërmën za, po? A ne, për shemët bota, që në përgjithi, u vërsullën t'i përkëthin libërët ati. Libërët ati. Sa që edhe në gjuhën Shqipë u përkëthin ata. Qisha tërë, ne dhe më thonë, bënëm një fashtjarimi atër se, e, pas kësaj ndodhe shumë gjaja, ka dhe më thonë probleme qera. A dhe kësho me matematikë nuk vëtë amon. Më vëtë amon. A ma normal, për me vërtetu se nuk është amon. Edhe me matematikë duhet dhe më thonë një kod gjatë. Nësa ato e kanë mendu, edhe, që, e kështa. Prandaj, asë njëherë nuk duhet më mbashtru me kësa. Dullë për shembol një vlete e ka shkru, la ilaha illallah, e tjetëra.